Angela Merkel takon kryeministin Rama në Berlin dhe deklaron Gjermania synon hapjen e negociatave në mars, ndihmë edhe për tërmetin. Ambasadorja Yuri Kim thot se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në krah të Shqipërisë mbështetje për reformën në drejtësi dhe integrimin. Miratohet kalendari i reformës zgjedhore, në krye janë shqetësimet e opozitës, ndëshkimi i krimeve elektorale dhe dekriminalizimi. Forcat Renea zbarkojnë në Shijak pas rëmbimit të një personi në Kamës pak ditë më parë, kontrolle në një kompleks tregtar, 2 të shoqëruar. Të nderuar zonja dhe zotërin, përshëndetje, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15 këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Kancelaria Angela Merkel deklaroi se Gjermania do të bëjë gjithçka për të hapur negociatat me Shqipërinë në muajin mars. Gjatë takimit me kryeministin Rama në Berlin, Merkel vlerësoi veçanërisht arritjet e reformës në drejtësi, ndërkohë që shprehu angazhim edhe për konferencën e donatorëve. Gjermania kërkon hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian në muajin mars. Në deklaratën që priu takimin me kryeministrin Edi Rama, kancelaria gjermane Angela Merkel pohoi përpjekjen e saj që në mbledhjen e Këshillit Evropian, procesi i integrimit ecë përpara duke pasur në vëmendje situatën gjeopolitike sot. Eine Einigung zur Aufnahme von Beitrittsverhandlungen mit Albanien erzielen. Ne do të punojmë fort që në mars të arrijmë rezultate. Unë besoj që ardhmja e këtyre dy vendeve është në Bashkimin Evropian. Kjo është edhe në interesin ton. Ai që shikon mirë hartën dhe një kuadrin gjeopolitik, ai e di që është e mira për të gjithë. Komisioni i ri evropian synon të jetë edhe një komision që synon të theksojë edhe dimensionin gjeopolitik. Prandaj kjo jep edhe më shumë mundësi për të çuar përpara këtë proces. Është shumë e rëndësishme ajo që unë vizuohet një dimension më i qartë edhe gjeopolitik përveç se dimensionit tradicional teknik të komisionit. Do të jetë një ndihmë e madhe për ne dhe për të gjithë rajonin. Në rrugën drejt BE-s, kancelaria gjermane vlerësoi përmbushjen e reformës në drejtësi. Dëshiroj të them në mënyrë të qartë se në lidhje me reformën e drejtësi janë arritur shumë gjëra dhe kjo reformë duhet të vazhdojë në këtë mënyrë që të përmbyllet. Kjo reformë ka një rëndësi qendrore për të ardhmen në Shqipëri. Një tjetër angazhim i Gjermanisë kundrejt Shqipërisë është edhe kontributi në konferencën e donatorëve për tërmetin. Jam i gëzuar që Komisioni ka dërguar ftesat për në konferencën e donatorëve dhe Gjermania do të marrë pjesë. Në takimin mes dy liderëve u foli edhe për marrëdhëniet ekonomike mes dy vendeve dhe kursin e reformave të ndërmarra në Shqipëri. Në ditën e parë të punës në Tiranë, ambasadorja Yuri Kim bëri të qartë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës qëndrojnë krah për krah me Shqipërinë. Diplomatja e lartë nënvizoi miqësinë mes dy popujve dhe bëri të qartë mbështetjen e saj për reformën në drejtësi, si dhe për integrimin evropian të vendit. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim nisi zyrtarisht detyrën duke i paraqitur letrat kredenciale presidentit të Republikës. Nëse ka një emërues të përbashkët në politikën shqiptare është aleanca me Washingtonin dhe kreu i shtetit Meta gjatë takimit theksoi se Shtetet e Bashkuara janë një partner strategjik i pazvendësueshëm për Shqipërinë. Pas takimit të presidencës, diplomatja amerikane doli para mediave për të vlerësuar marrëdhënien mes dy vendeve tona. Ambasadorja Yuri Kim vendosi të flasë shqip për të theksuar mbështetjen që Shtetet e Bashkuara i kanë dhënë e do të vazhdojnë të japin Shqipërisë. Ne jemi ende me ju krah për krah. Diplomatja e lartë vlerësoi partneritetin me Shqipërinë duke theksuar se ka pak aleat, të cilët kanë qenë më besnik se vendi ynë. Nga ana tjetër, ajo risolli në vëmendje të gjitha momentet kyçe të historisë kur Shtetet e Bashkuara kanë mbrojtur interesat e Shqipërisë. Duke nisur nga viti 1920 e vetoja e presidentit Woodrow Wilson për sovranitetin e Shqipërisë tek rrëzimi i regjimit komunist e deri tek antarësimi në NATO. Ashtu si qëndrua me ju në vitet 1920, 1991, 1999 dhe 2009, ne qëndrojmë përsëri me ju për të mbështetur të ardhmen tuaj si një vend demokratik i begat në familjen evropiane. Në këtë dalje të parë, ambasadorja amerikane bëri të qartë se do të vazhdojë të mbështesë zbatimin e reformës në drejtësi.
We will continue to support the unwavering aspirations. Ne do të vazhdojmë të mbështesim aspiratën e palëkundur të popullit shqiptar për liri, drejtësi dhe një sistem ku secili respekton të njëjtat rregulla. Pres me kënaqësi të punoj me udhëheqësit e Shqipërisë, ndërsa ata ndërmarrin hapa të vështirë, por absolutisht të nevojshëm për të zbatuar reformën e drejtësi, për të ndjekur penalisht krimin e organizuar dhe për të larguar korrupsionin nga sistemi shqiptar. Ambasadorja theksoi se do të mbështesë integrimin e Shqipërisë në BE, një çështje që u diskutua edhe gjatë takimin që ajo zhvilloi me ambasadorin e Bashkimit Evropian, Luigi Soreka. Ish-drejtori i burgjeve Arben Çuko është shpallur i pafajshëm nga gjykata e Tiranës. Togat e zeza kanë pushuar dosjen e ish ligjvënësit socialist, njëkohësisht ish-drejtori i burgjeve pasi sipas tyre nuk ka prova kundër. Para pak kohësh Çukos ju ndryshua masa e sigurisë nga arrest shtëpie në detyrim paraqitje, ndërsa sot gjykata e Tiranës e ka shpallur të pafajshëm. Ish-deputeti socialist u arrestua pas operacionit policor Volvo 4, pasi emri i tij doli nga përgjimet e grupit kriminal Abdylej. Sipas tyre përgjimeve, Çuko rezultonte se kishte favorizuar një të dënuar për të lëvizur nga një burg në Tjetrin. Forcat Renea zbarkuan sot në Shijak duke ushtruar kontrole në një nga komplekset tregtare të zonës. Policia kishte dyshime se aty mund të ndodhej një person i cili u rrëmbye në Kamës në datën 17 janar. 10 ditë pas rrëmbimit të Jan Prengës në Kamës, forcat Renea ndërmorën një aksion në qytetin e Shijakut, ku mendohet se ai po mbahet peng. Kontrollet të shumta ushtrinë në kompleksin e vëllezërve Hajri, pasi dyshohet se 49 vjeçari Prenga mbahet peng për llogaritë e këtyre të fundit nga persona të tjerë, si pasojë të kaluarës së vëllait të tij në trafikun e drogës. Shkaki i pengmarrjes dyshohet jetë mosdorëzimi një sasie prej rreth 16 kg kokainë. Ndërkohë gjatë kontrolleve të ushtruara, uniformat blu gjetën dhe sekuestruan një armë zjarri, ndërsa u shoqëruan në polici 2 persona, të cilët dyshohet të kenë ndjeni për ngjarjen. Deri më tani nuk ka asnjë të dhënë konkrete për vendodhjen e saktë të 49 vjeçarit Jan Prenga. Ai u rrëmbye në 17 janar nga 2 persona të maskuar teksa po ecte në këmbë në rrugën a London në Kamës. Autorët u larguan me një automjet të tipit Range Rover me ngjyrë të bardhë, i cili u gjet pak ditë më pas i djegur në rrethinat e Durrësit. Tërmeti 26 nëntorit u ndje 9 ballë në epiqendër dhe 7 ballë në kryeqytet. Ky është përfundimi i Institutit të Gjeoshkencave, i cili ka bërë matjet sipas shkallës europiane. Sismologët thonë se deri tani janë regjistruar 2700 pasgoditje, ku e fundit ishte mëngjesin e kësaj të hënë. 2 muaj nga tërmeti shkatërrimtar i 26 nëntorit i Instituti i Gjeoshkencave nxjerr studimin e plot për matjen e intensitetit të goditjes sipas shkallës europiane me ballë. Sismologu Recep Koçi shpjegon se tërmeti me magnitudë 6.4 Richter u ndje 9 ballë në zonën e Hamallajt deri në pjesën lindore të Bubqit, 8 ballë në Durrës dhe 7 ballë në kryeqytet. E vlerësuar me ballë, i cili është një vlerësim makrosismik, është vlerësuar në epiqendër me 9 të shkallës Mercalli me SV64, cila përfshin zonën me fshatrave që ndodhen rreth Hamallajt edhe deri në pjesën lindore të Bubqit, në atë afërsi të zonës së lagunës Patokut, qyteti i Durrësit, cili bën pjesë në zonën me intensitet 8 ballë. Specialisti i Institutit të Gjeoshkencave konfirmon se deri tani janë regjistruar mbi 2700 lëkundje dhe e fundit me magnitudë 3.6 të shkallës Richter ishte mëngjesin e të hënës. Janë regjistruar mbi 2700 ngjarje, nga të cilat 715 janë lokalizuar, të tjerat janë identifikuar, por që nuk mund të lokalizohen për efekt të magnitudës vogël që kanë. Është gjeneruar sot me orë lokale në 3:20. Cila është vlerësuar me magnitudë 3.6, e lokalizuar në afërsi të fshatit Bubq, që është në këtë zonë që thash primare për sa i përket masisë tërmetit e vlerësuar me intensitet. Sismologët sigurojnë se situata po shkon drejt normalizimit, pavarësisht se lëkundjet që janë pas goditjet e tërmetit të madh do të vijojnë.
Gjykata e Tiranës ka dënuar me 1 vit burg shtetësin turk Selami Shimshek, i ndaluar nga policia shqiptare në Rinas pasi tentoi të kalonte kufirin drejt Kanadaz me vizë të falsifikuar. Vendimi është dhënë nga gjyqtari Ahmet Metalia, i cili shpalli fajtor 40 vjeçarin për falsifikim të vizave, duke dënuar fillimisht me 18 muaj burg. Por pas pranimit të kërkesës për gjykim të shkurtuar dhe në këto kushte, dënimi i tij ulet në 1 vit burg. Shimshek në dëshminë e tij ka thënë se ka paguar afro 5.000 euro për falsifikimin e vizës, ndërsa pasaporta turke ishte e rregullt. Shimshek kërkohet nga shteti turk si mbështetës i lëvizjes së klerikut Fethullah Gülen, por ai ka kërkuar azil në vendin tonë. Ndërkohë Ministria e Brendshme ende nuk ka kthyer përgjigje në lidhje me kërkesën për azil. Një automjet është shkrumbuar nga flakët mbrëmjen e të dielës në Vlorë, ngjarja ndodhi në rrugën rurale të fshatit Risili. Fillimisht u raportua për një aksident, por pas kthyrjes së grupit hetimor rezultoi se automjeti ishte vendosur zjarri. Dyshohet se zjarri ka qenë i qëllimshëm, ndërsa po punohet për identifikimin e pronarit të automjetit. Ndërkohë uniformat blu e lidhin ngjarjen edhe me aktivitetin e mundshëm kriminal, pasi makina rezulton e pa regjistruar. Majoranca dhe opozita miratuan sot kalendarin e punës për reformën zgjedhore. Në krye të agjendës janë vendosur shqetësimet e opozitës, ndëshkimi ashpër për krimet zgjedhore dhe ndarja e politikës nga krimi. Reforma zgjedhore do të nisë me 2 prej shqetësimeve kryesore të opozitës, goditjen e krimit elektoral dhe ndarjen e politikës nga krimi. Përfaqësuesit politik të opozitës dhe parlamentit së bashku me ekspertët kanë miratuar kalendarin e reformës në një mbledhje ku morën pjesë edhe përfaqësues të Bashkimit Evropian si dhe ambasadori britanik në Tiranë Duncan Norman. Në kalendar janë vendosur 13 çështje që përfshin rekomandimet e USB-Odirit, aplikimin e teknologjisë në zgjedhje, votimin e emigrantëve dhe diskutimin për sistemin zgjedhor. Ajo që ka rëndësishme është që dokumenti i sotëm përfshin të gjitha çështjet që kemi ngritur politikisht në Këshillin Politik, ku do të përfshihen çështjet e shitblerjes votës, ndarjes politikës nga krimi, probleme të rënda zgjedhore që ndryshojnë dhe manipulojnë votën e shqiptarëve. Qofse opozita ka pretendime për forcim të legjislacionit penal, ka çështje të tjera të aspektit organizativ, apo propozon skema që do të jenë më efikase për të parandaluar shkelje zgjedhore, le të vinë me propozime konkrete dhe ne do t'i shqyrtojmë. Deri në 10 mars, grupi i punës do të mbyllë diskutimin për sistemin, i cili përbën kushtin e deputetëve që kanë marrë mandatet nga listat e Partisë Demokratike e LSI-s. Do ketë, nëse është e nevojshme, edhe ndërhyrje në kushtetut. Do ketë nëse është e nevojshme edhe ndërhyrje në kushtetut. Kjo është mbledhja e parë e grupit punës dhe ekspertëve pas arritjes së marrëveshjes së 14 janarit e shënon zyrtarisht fillimin e reformës zgjedhore. Bypassi i Fierit duhet përfundonte vitin e kaluar, por mbajtja e hapur e këtij aksi zvarriti punimet. Përpasoj firmës i duhen edhe disa muaj të tjerë për të plotësuar investimin. Autoritetet sigurojnë se në datën 1 maj rruga do të jetë gati për qarkullim. Muaji nëntor 2019 ishte afati i parashikuar për hapjen e plotë të bypassit të Fierit, por ky afat nuk u arrit pasi një ranë e Karexhatës, e cila do të qëndronte hapur vetëm 2 muajt e verës, qëndroi e tillë gjatë gjithë kohës. Ky fakt solli dhe një zvarritje të punimeve. Është kjo një nga arsyet që kreu Autoriteti Rrugor Ergys Verdë shpjegon zgjatjen e kontratës me investitorin deri në korrik të këtij viti. Në datën 27 qershor u bë mundur hapja e njërës Karexhat për të aksesuar nga drejtuesit e mjeteve. Kjo solli një zgjatje të afatit punimeve për shkak se punimet do vazhdonin në trafik. Jemi në një situatë që rendimenti sa vjen e uleshen përdorimin e rrugës, do të thotë që në pjesën e fundit që ka ngel punimin në rivinin turat e fundit, të dyja Karexhatat duhet të jenë në funksion kontraktorit për ta mbyllur në cilësi dhe në kohën e caktuar. Një tjetër arsye është dhe kërkesa e Bashkisë Fier për rishikim të projektit në 2 urat, me qëllim shmangjen e përmbytjeve. Kemi kërkesë të Bashkisë për rritjen e kapacitetit ujë shkarkues në zonën kilometrin 2, kilometrin 3, në urën e Uxharës dhe urën e Semanit, e cila çojnë në ndryshimin e projektit dhe shumë shpejt
çështja e ditësh është rishikimi i projektit në Këshill Teknik. Për këto dy arsye, afati i fundit për hapjen e plotë të bypassit të Fierit do të jetë data 1 maj, ndërsa gjatë muajve qershor-korrik do të kryhet pajisja me sinjalistikën e nevojshme. Në 1 maj, të dyja karrexhatat janë të hapura për drejtuesit e mjetëve dhe rifiniturat e rrugëve dy sekondare e autombikalimeve do vazhdojnë edhe në trafik. Sipas autoritetit rrugor, nga kjo e hënë deri në fund të muajit prill, kompania do të kryejë investimin e plot me qëllim përfundimin e kësaj vepre publike, punimet për të cilën po kapin 1 dekadë. Ministri e Shëndetësisë mblodhi task force-ën për parandalimin e koronavirusit. Ogerta Manastirliu sqaroi planin e masave si dhe detyrat për çdo institucion. Ndërkohë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza është ngritur një dhomë e posaçme izolimi që do të përdoret në rastet kur do të ketë të prekur. Virusit ka detyruar autoritetet shqiptare të mbledh task forcën e ekspertëve të shëndetësisë për të diskutuar masat që duhen marrë. Shqipëria mbetet një vend me rrezik të ulët për sa i përket me institucionet si motra dhe është rritur bashkëpunimi me operatorët e linjave ajrore për menaxhimin e rasteve në bordin e avionit dhe raportimin kur vihet re që një udhëtar ka shenja të sëmundjeve respiratore sipas udhëzimeve për menaxhimin e rasteve me sëmundje infektive. Shefja e infektivit Najada Como siguron se në çdo rast kur mund të konstatohet ndonjë pacient i prekur, janë gati edhe dhomat e izolimit. Nëse ne do të kemi raste, pavarësisht është e thënë dhe e shumë thënë që Shqipëria hyn në vendet me risk shumë të ulët për infeksionin nga koronavirusi, pavarësisht të gjithave, janë masat reale që për të çuar pacientin nëse mundet në repart terapie intensive, që është inkluduar brenda shërbimit infektiv, dhe pashtu kemi dhoma që janë me oksigjen. Me njëherë pas urdhërit të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, Shqipëria shtoi masat, veçanërisht në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza. Ndërkohë virusi kinez u ka marrë jetën deri tani 81 personave, ndërsa numri të prekurve ka shkuar në 3000. Qyteti i origjinës së koronavirusit është tërësisht i izoluar, edhe vendet e Europës janë vënë në alarm. Kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës paralajmëroi një tjetër takim me liderin e vetëvendosjes. Isa Mustafa nuk tha se kur do të bisedojë me Albin Kurtin, por siguroi se është i vendosur për arritjen e një marrëveshje për bashkëqeverisje. Pavarësisht ultimatumit për arritjen e një marrëveshje deri fundjavën e kaluar, kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa pritet të takohet me liderin e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurtin. Mustafa tha se mbetet i përkushtuar për gjetjen e kompromisit. Ju njoftojmë pasi të merrem vesh me vetëvendosjen, ka mbet më caktuar. Veç ora, do të takimi do të jetë. Mbet më mirë nga çka. Po gjithmonë po bëjmë përpjekje. Unë jam i përkushtuar për atë sepse s'ka kuptim që kjo të vazhdohet, kështu që do të bëjmë përpjekje ta kryejmë. Megjithatë, nga lëvizja vetëvendosje ende nuk ka një reagim. LDK këmbën ngul për një ndarje të drejtë dhe të balancuar të pushtetit, postin e presidentit dhe largimin e Glau Kënjufsës si kryeparlamentar, por një gjë e tillë nuk është pranuar nga Albin Kurti. Drejtoria e arkivave nënshkroi sot një marrëveshje me Fakultetin e Gjuhëve të Huaja, duke i dhënë mundësi studentëve të punojnë me dokumentet e vjetra. Për gjatë një viti të rinj do të kenë mundësi të përkthejnë edhe tekste me gjuhë të vjetra. Në më pak se një javë, studentët e Fakultetit të Gjuhëve të Huaja do të kenë mundësinë për të përkthyer dhe punuar dokumente të ndryshëm arkivor. Këtë parashikon marrëveshja e nënshkruar sot mes Drejtorisë së Përgjithshme të Arkivave dhe Fakultetit të Gjuhëve të Huaja, e cila pritet të zgjasë një vit. Drejtori i Arkivave Ardit Bido këtë hap e quan të rëndësishëm pasi nevoja për përkthimin e dokumentave nga gjuhë të vjetra si latinishtja, greqishtja e vjetër dhe osmanishtja është e madhe. Shpesh herë na ndodh që në punën tonë të përditshme të hasemi me gjuhë në të cilat nuk ka asnjë arkivist që i di. Dhe shpesh herë këto thjesht janë lënë më njanë duke krijuar një stok në arkiv të dokumenteve të cilat nuk janë përpunuar jo sepse s'ka pas interes apo s'ka pasur dëshirë, po s'ka pasur mundësi objektive që të njihen me ato gjuhë. Pas asaj periudhe një vjeçare fillon një tjetër ndryshim që është pjesë e strategjisë sonë, që ka të bëjë me përshkrimin e dokumentit dhe që prej së paku vitit 94 nuk aplikohet në arkiv.
Dekani i Fakultetit të Gjuhëve të Huaja Artur Sula tha se ky është një lajm i rëndësishëm për studentët. Jep mundësi për studentët tanë të testohen në një farë mënyre, por nga ana tjetër rrit shumë edhe atë që duhet nga ana jonë për të nxjerrë gjithmonë studente më të mirë dhe më cilësor. Kjo përvojë do të shërbejë studentëve që të njohin strukturën e gjuhëve të vjetra nëpërmjet dokumentave origjinal. Shikues nderuar, ishte gjithçka për edicionin informativ të orës 15 këtu në Vizion Plus. Bashkë kemi përfunduar këtu. Mirupafshim.